canto, deshe datën boreshi, deshe datën boreshi, botën do ta bëjmë Shqipëri, botën do ta bëjmë Shqipëri, botën do ta bëjmë Turqi, botën do ta bëjmë Serbi. Bënda dalo ti, hej, dalo, mara, kupton, dalo. Ti soku proletar, mbyllë gojen më sa bar. Çka? Mbyllë gojen më të mësa, bënda marsho, bënda kë... No.